ndahet nga jeta një tjetër mjek nga COVID-19. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale me idhërim të thellë konfirmon humbjen e jetës së mjekut Anibal Byberi në Spitalin Shefqet Ndroqi si pasojë e COVID-19. Mjeku pneumolog 53 vjeçar me origjinë nga Tropoja është konfirmuar pozitiv me virusin e rrezikshëm pak ditë më parë dhe vijon të trajtimin në Panes. Pas rëndimit të gjendjes shëndetësore, mjeku Byberi është paraqitur në urgjencën e Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi, ku pavarësisht ndihmës së menjëhershme të ofruar nga stafi mjekësor, fatkeqësisht nuk ka mundur të mbijetojë si pasojë e insuficiencës së rënd respiratore. Mjeku Anibal Byberi vuante nga psoriasi, një sëmundje lëkure, dhe obeziteti. Pas shumë vitesh punë në vendindjen e tij ka punuar për disa kohë si mjek në Burgun 302, ndërsa aktualisht nuk ishte në punë, ndërsa këto ditë do të konkuronte në portalin Mjek për Shqipërinë.